Qof lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, juftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 7 gjatë vitit liturgjik B. Psalmet i marim nga java 3 e psalterit. O hymë e janë ndim. O Zot, shpeto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Agimi vishet qelit, dita i përshkohet ruzulit, jehon shigjeta dritës, qahet gjdo tokë rëshqitse. Të bjerë fantazma e natës, të shembet më kati i mendjes, të shuhet gjdo të merë së soli në rësirë, nata fajtore. Në mëngjes ajo e fundit, që shtrirë për dhe e presim, për ne në dritë të zhduket, derisa më këngë bën zhurmë. Atit hy i qof lavdia, dhe birit të ti të vetëm, me shpirtin ngushëllimtar, ndër shekujt e amshuar. Amen. Antifona e parë, ti afër o Zot, dhe besnike janë të gjitha urdhërimet e tua. Psalmi 119, premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Me gjithë zemër të thërras o Zot, më dëgjo, dhe do t'i mbaj urdhërimet e tua. Klitha drejteje më shpëto, që t'i ruaj dëshmitë të tua. Para agimit zohë me të thërras në ndim, shpresoj në fjallën tënde, syte mi zohën para rojes së natës, për të përsëritur fjallët e tua. Ma dëgjo zërin si pas më shire state o Zot, e bëj të jetoj si pas gjyqit tënd, u afruan ata që më salvojnë dje keqas, janë largë nga ligji yt. Por ti o Zot i afër, besnike janë të gjitha urdhërimet e tua, që më ti di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Ti e afër o Zot, dhe besnike janë të gjitha urdhërimet e tua. Antifona 2. Qoftë me mua o Zot urtia jote, ajo më ndihmoft në vështirësitë e mia. Kënga nga libri i urtisë, kapitulli 9. O Zot, më jep urtin. O hyje tërve të mi dhe Zoti i mëshirës. Ti që me anë të fjales sate, krijove ruzullin. Që njeriu e krijove me anë të urtisë sate. Për të sunduar krijesa që ti përfitove. Për të drejtuar botën me shenjtëri e drejtësi. Dhe për të gjykuar gjyqin me shpirt të drejt. Ma je urtin që rinë në fron pran teje. Dhe mos më përjashton nga numri i fëmijëve të tu. Sepse jam shërbëtor yt, biri i sklavës sate, njeri i vogël e të shkurtër. I pa aftë për të kuptuar gjyqje ligj. Sepse edhe po të ngjente ndërbi të njerëzve ndokush i përsosur. Por në qovë se i mungon urtia jote, do të vlerësohej për asgjë. Me ty është urtia që i nje veprat e tua. Që ishte pranë dhe atëherë kur e krijove ruzullin. Dhe dinte çfarë është e pëlqyeshme në sytë e tu. Dhe çfarë është e drejt në urdhërimet e tua. Dërgoje prej qejve të tu të shenjtë. Qoje prej selisë së madhërisë sate, që të jetë me mua e të mundohet krah për krah me mua. Që të di çka është e pëlqyeshme para teje. Sepse ajo di dhe gjithçka kupton. Të më përcjell me maturinë veprat e mia e të më mbroj me lavdinë vet. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof me mua o Zot urtia jote. Ajo më ndimoft në vështirësitë e mia. Antifona 3. Besnikria Zoti qëndron për amshim. Psalmi 117. Grishje për të lavdëruar Zotin për dashurinë e tij. Lavdërojni Zotin o kombe të gjitha, madhërojni së bashku o popuj të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh. Besnikria e Zotit qëndron për amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen.
besnikria e Zotit qëndron për amshim. Leximi i shkurtër letra drejtuar Filipianëve, kapitulli 2, 7-14 dhe 15. Bëni gjithçka pa murmurim e pa vonesë, që të jeni pa të meta dhe të pastër, fëmijë të panjoll të hyjit, në midis të kësaj breznie të prishur e dinake, në të cilën ndriçoi por si pishtar në botë. Përgjigja e shkurtër. E thera Zotin, ti je strehimi im. E thera Zotin, ti je strehimi im. E mira ime në tokën e të gjallëve. Ti je strehimi im. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. E thera Zotin, ti je strehimi im. Kënga ungjëllore e Benediktus, antifona. Shëndriti o Zot ata që gjenden errësirë dhe në hijen e vdekjes. Kënga Zakaris sipas Lukës ungjëlltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyji i Izraelit. Se pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi ka herë. Me gojë të profetëve të ti të shenjtë, si do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dores se të gjitha tyre që na urrejnë, si do të bëj mirësinë që u premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja ti e shenjtë, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit atit tonë, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të shliruar nga duart e armikut, në shenjë të ri e drejtësi para ti, për çdo ditë të jetës son. E ti, o djalosh, do të quesh profet i të tejet lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgaditur udhët, për t'a vënë në dieni popullin e ti, se hyjë do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saje të zemrës së dashur të hyjë ton, që do të na dërgoj në pasi prej qjelit djelit, për të shëndritur ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Shëndriti o Zot ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Lutjet e besimtarve. Zoti ka dashur që Maria, nëna Krishtit, të jetë ngritur mbi të gjitha krijesa qellore dhe tokësore, ti lutemi. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Ati mirë, të falenderojmë sepse Marinë na ke dhënë për nën dhe shembull. Më ndërmjetësinë e saj na shëntro. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Marinë e bëre të dëgjueshme ndaj fjalës sate dhe shërbëtore besnike. Me ndërmjetësinë e saj, na bëjnë nxënës dhe shërbëtor të birit tënd. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Marinë e forcove nën kryq dhe me ringjallin e birit tënd e mbushë me gëzim. Me ndërmjetësinë e saj, na e leco mundimet dhe na forco shpresën. Shikoje nënën e birit tënd dhe dëgjoje lutjen tonë. Ti që prej Marisja ke dhenë privilegjin që të bëhet nën për vërtit të shpirtit shejt, me ndërmjetësinë e saj, ne e fritët të shpirtit tënë të shejt. Shikoje nënën e birit tënë dhe dëgjoje lutjen tonë. A ty në që e në qjelë u shenë trofte e mërytë, artë në bretëria jote u bëft vullnesa jote si në qjelë ashtu në tokë. Buken tonë të përdiqme, ne e pësëd, ne e falë faje tona, si falim ne e fajtore tanë, e mos në lërë të bim në të ndim, por në liron nga i keqi. Të lutemi, bëjo hyjë gjithë pushtetshëm që ta shpallim fuqinë e Zotit të ringjallur, kështu që, sikur se morëm pengun e dhuratës, të mund të fitojmë në për të dhurata qëllore, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zotin Abekov në ruajt për çdo së keqe dhe në udhëheq në jetën e pasosur. Amen.